Kan kaluar plot 19 vite që familia Kala nuk e ka në gjirin e saj djalin e tyre Saba. Ai sot duhet të jetë rreth 42 vjeç, por kur u largua nga Shqipëria ishte vetëm 23. Si zakonisht kanë qenë kushtet ekonomike të cilat i kanë shtyrë shqiptarët i drejtohen vendeve fqinje për të siguruar të ardhura më të mira. Më 25 mars 1994, Saba u shoqëruar dhe me 4 shokë të tjerë ju drejtua Greqisë. Kushtet e vështira atmosferike normalisht ja vështirësonin udhëtimin, pasi mëtej rruga do vazhdonte më këmbë. Çdo gjë ka qenë normale deri në momentin kur të gjithë pjesëtarët e grupit kanë hyrë në tokën greke, afër kishës së vjetër në Kastoria. Në atë moment, Sabau ka patur disa probleme shëndetësore, gjë që ka komplikuar edhe më tepër rrugëtimin e tyre. Shokët kanë debatuar mes njëri tjetrit, pasi Sabau ka qenë i pafuqishëm për të vazhduar rrugën. Naim Gjoka është një prej personave që ka qenë bashkë me Sabaun, i cili ka dhënë dëshminë e tij. Më pas, tre persona që ishin bashkë me Sabaun janë kapur nga policia dhe janë kthyer për në Shqipëri. Përsa i përket fatit të bashkëulltarit të tyre, ata nuk kanë marrë vesh se çfarë u bë me të. Ndërkohë, të afrimit e 42 vjeçarit janë interesuar kudo me shpresën se pjesëtari i familjes së tyre kishte qëndruar diku dhe shumë shpejt do i lajmëronte. Mirë po, koha kalon dhe shpresat Savine veniten. Ndonë se këta prindër kanë edhe 6 fëmijë të tjerë, në zemrën e nënës të gjithë ka një vend të veçantë, dhe ajo pret dita ditës të shohë edhe një herë djalin e saj. Pas kaq shumë vitesh, pjesa më e madhe vëllezërve dhe motrave janë martuar, ndërsa me jetën e Sabaut nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur. Të gjitha shqetësimet dhe gëzimet ndër vite, familja i ka kaluar pa praninë e Sabaut, dhe ata lutën dhe shpresojnë që ky të jetë viti i fundit i ndarjes mes tyre.